تداش المسافر بين راما خوش بزوي كراش تي تي وشن داش تجيب بزا مرسيش هلا بيتانتي دو بشن داتيا دي كوتشيني لك سايب رامي تسانت بي دو تيار بلغاشين I cili, na përshëndet të gjithë neve, përsa një dëruar, duke na uruar që ashtë të këndshme në vazhdim, neve, zakonisht jemi duke pritur edhe disa musafirë të navin, po, për më smelon në kërëzbrasin e kërëzbrasin dhe rica atat navin, ne do shkojmë me disa kam të lehta, vetëm sa për atmosferen edhe sa për me ditë që jemi këtu. Hajde pra, na shkoftë në borë, disë për një të këndshme vazhdim. Hajde.
Yeah.